Qëndë dikush atje tutje, që këtë punën tënde nuk e paska lënë të kalonte kështu, por paska mbajtë shënime. Dhe vjenë mendimin që ti propozoj presidentit të Parlamentit Europian që mua të më japi një titull që në edicionin e dytë. Pra që se edicioni parë ka qenë në 2009, edicioni dytë ishte të ashtia. Dhe kur të thonë që marrë nga Parlamenti Europian, doktor Hannes Vovoda thonë, që është një figurë e njojtër për politikën shqiptare, për Balkanin, Juglindin, Robin, pasi ka qenë ispikatu në këtë rajon, ka propozuar ty, kështu që në duhet dokumentacion që të bashkangjitet kërkesës, ku morën nga Kancelleria Presidentit Jerzy Buzek. Dhe mora Hannes Vovoda në telefon i thash, wow, i thash, vasfira e në überraschung, dhe unë qëfar surprize, më mora në telefon, fatë më thama, ti e ke meritua prekosh këtë gjë. Parashtu se unë jo vetëm të kam shoqëruar shpirtërisht, po dhe fizikisht, a i ka qenë me mua, të më thënë, ku kam pasur në konceptet e mija, edhe në Vlorë, edhe në Pogradis, ka qenë në Tiranë me mua, ka qenë Beograd, në Vienë, në Salzburg, në kushin banë mëndë, në Bruxelles, po, dhe atere kur kam bushur atë, më kam nisur dokumentacionin për në Bruxelles, atere më kanë marrë nga kancelaria dhe më kanë thënë një dokumentacion të tillë nuk e këshim parë. Më thënë ka qënë një malje madhë, katalog, përshëndetje, rezume, raporte pune, videokaseta, fotografi. Êshtë ajo që thatë, pun. Që që atë natë në Hotel Tirana, atë e ku pash salën që pëmbushej, pash prominent, akademik, rektor universitetesh, president e parlamentit Shqipëris, kryetari opozitës Rama, kryetari grupit parlamentar të socialistve, deputet, miqe dashamirët, që mbushën salën që o duar të rokisnin, për detyrimisht ishte dhe groja aty që i kështë ardhur ekstra nga Vjena, kështu që kënaqësi më të madhe, ju vetëm unë, po se cili nga ne dita përjetoj, dita pasat e ta delegoj, ju thot faleminderit atyre. A ka gjëra që të trishtojnë? Ajo që mua më trishtojnë si një Europian që jam, që njeri që ju në Parlamentin Europian, që ishë nga 98 asin i shtëpin time, kur jam iftuar në paragendat internacionale, me kancelar, me ministra, me kryeministra, me artist, gjëra, kur vi këtu, shikoj këtë kakofonin e madhe të politika shqiptare, që unë basin kom, i kushtojnë gjërave të parandësishme, më the kështu të thashtë të përgjë, më pesh tërmër të pash vrëngëre, gjërat të tila të panevojshme, dhe më thënë, kjo vënd gjeneron problematik të panevojshme. Në një kohë që Shqipëria kishe të gjitha mundësit ishte Kroacia. Të gjitha mundësit. Ska asgjë Kroacia më shumë. Të të rëmishë që Kroacia ka një të kaluar bretarore, krajli, gjërat të tjera. Por Shqipëria kishe 91-shin, i kishte mundësit që ishte sot një Kroacia vërtet. Jo vetëm për nga turizmi, për dhe nga mardhënjet ekonomike, mardhënjet internacionale. Kroacia është një vënd shumë i dashuruar, shumë i respektuar në Europë, do fy në një korik të 2013-ës në bëje, që do të doja unë të jynë të në bëje, Shqipëria. Sa dhe për Shqipërin ishte vonë, po prapë se prapë, kjo më trishton shumë. Do doja të dija se cila kanë qenë ato piketat ku ka është ngulitur rrugtimi yt artistik në mas viteve 90, pra pas ikjes nga Shqipëria. Kur vajta në Austri në 91-shën, fillimet e para kanë qenë ato jo sistemimi parë në punë, jo gjetja gjobit e parë për të siguruar të ardhmen. Dhe pas ta kur ti ke siguruar këto gjitha të refillon, ku do pozicionohem unë? Kanë qenë pejzajet e para në akuarel, për është se unë nuk kam studiuar për piktuar,
Dhe çdo gjë që erdhi si diçka e brendshme, si një ngasëm i brendshëm që unë dua ta paraqisja dikujt, që ishte një opinion, një shoqëri, një grupim artistik apo dhe intelektual në Austri. Kujtohet fare mirë, peizazhet e para të bëra në atë kohë, unë i kam paraqitur në një bashki të një qytetit të vogël dhe që patën një hënë. Patën një hënë jo thjesht sepse patën një hënë që unë bush sala, po unë pata dëgjova reagime për intensitetin e ngjyrave, për mënyrën e të konceptuarit, një tjetër akuarel, një tjetër peizazh, mënyrë që ishte thjesht fate. Dhe aty filluan ngasëmet e para. Pastaj nga aty nga vitet 90 un fillova të trajtoja gjininë me bojra vaj, kanë qenë peizazhet e para dhe kanë pasur një ekspozitë të madhe. Gjithmonë ekspozitat shoqëroheshin, vinin kryetar bashkish, prefekt, gjëra, mediat që shoqë dhe pastaj edhe shitja që ishte kurorëzimi. Mund të thonë të gjithë bukur, pas këtë talent dhe ikin. Po kur është bukur, futin dhe dorën në xhep, bile thell, atëre po bëhet më bukur akoma se kënaqesh edhe veten në shtëpi të vonë. Ndryshe pastaj po thon gjithashtu ti dalësh të zokesh lekë të blesh bojra më. Tanë edhe Telaja. Kështu që ko lexon Eichendorfin, Hugo von Hofmannsthal, ato poezitë atyre të shkëlqyera, ato më ngasmonin dhe mua, domethënë, unë lexoja, dashurohesha aq shumë, entuziazmohesha aq shumë nga poezia dhe pastaj të nesërmen i hidhja këto. Dhe gjithë këto unë i kam përmbledhur në ciklin Pikturoj në thellësi të dritës. Kam pas një dhe kam akoma një veçorin time që unë ciklat i tituloj. Unë punoj 20-25 punë në piktur dhe i tituloj. Në kjo është cikli Pikturoj në thellësi të dritës që ishte, deri në vitin 99. Në 99 unë pastaj fillova një cikl tjetër, i ngasmuar dhe pastaj nga takime me artistë të tjerë që ishin emocione të dala, më thënë rjedhoje, gjendje së ngartkuar shpirtërore. Nuk më shqetësonte më, nuk më ngacmonte më. Pylli, vjeshta, liqeni, mali me dëbor, apo fshati me kishën e vogël si thoshte poezia tërshme, por më ngacmonte më shumë abstrakte. Dua të kaloja në momentet të ndryshme, në piktura pa raporte, pa detaje. Dhe fillova të cilin e pa e futa në ciklin emocione dhe kam paraqitur në dy ekspozita të rëndësishme. Në 2002-shin pastaj, bas një takime me gigantët e artit austriak, gjerman, me flasim për Adolf Rohner, Hermann Nietzsche, Robert Cabas, me Arnulf Rainer, e me tjerë. Atëre unë, duke nga smua këta, fillova një cikl tjetër, një cikl që hynë në abstrakt ekspresionizm. Me abstrakt ekspresionizm e lindur në 25 në Amerikë, me ku kanë qenë Jackson Pollock, e tjerë. Por i ngacmuar më shumë nga miku tim i madh Hermann Nietzsche, të cilit i falenderoj ju sa i më dha mësime me mua, po qëndrimi pranë tij, përjetimi se si ai e trajtonte teatrin e misterëve dhe orgjive, pikturat e tija, që janë pjesë e historisë botërore të aksionizmit të shtuar vienez, dimesa më e madhe që i ka dhënë Viena artit bashkohor, më bën mua që të analizoja, të hyja në debate me vetveten dhe të shikoja të tjera raporte në pikturë dhe hyra në ciklin Kujtime nga Artmja, të cilin e thash dhe në më parë, cila që quhet nga kritiku im që i ka analizuar gati të gjitha pikturat profesorin nderuar Luan Topçiu, i cili ka thënë që është një me Rapsodia e Blues i Jugut, Kujtime nga Ardhmja, kjo ndjenja e vetëm, e vjetër, e zezë blu dhe mendime, është një monument i artit, cikli, gjithë cikli i Kujtime nga Ardhmja. Pastaj ka qenë cikli tjetër, që ka qenë Fshati Vogël Rozmalit të Madh, i vinte si ngacmim i një ftese që mua një miku tim në Malet e Salzburgut, më bëri ftesë për të vatur me familjen të shtëpia tia, për të kaluar disa ditët e Pashkëve për të kaluar atje, dhe kur vajte në një fshat në majtë të malit, aty unë pash disa shtëpi shumë të bukura, një kishë dhe direkt një mal i madh, prepotent, gigant, arrogant në i parë në këtë kënd vështrim, dhe por ja shikoj në qetësi absolute. Dhe po dola me Klara, me gruan time, shëtitje në mëngjes, dhe i thash Klarës, i thash, shikoj edhe shumë, ky mal që mund të ketë parë Cezare, mund të ketë parë Napoleoni, mund të ketë parë gigante, mund të ketë parë heronjë të mëdhenj, ri kaq i thjesht, kaq modest, nuk ndihet asgjë. Ne njerëzit jemi kaq egoman, sa 5 lek vëm dhe themi unë nuk pyes për këtë, unë nuk pyes për atë, unë në qofë se je i pashë, unë a më i bukri i lagjes, më i bukri i qytetit, a më i bukri i fisit, apo të jemi aqë egoman, sa kushte ky mal është kaq i thjesht,
kaq mik pritës, nuk bën zhurm, nuk të lë ty të diskutosh, të rish qetë, të mbështetet te shpatulla atje, të mbërt vesh dorën mbi shpatullën atje. Por aty filloi reflektimet e para të ciklit fshat i vogël Rrezmalit të Madh. Cikli fundit pastaj ka qen e kuqja në dhomën e gjumit dhe te kuqja në dhomën e gjumit ishte një ballafaqim me Francën, me surrealizmin, me Kriusin, me André Bretonin. André Bretonin me L'Amour Fou ka qenë libri i tij L'Amour Fou, po ka qenë edhe një cikël filmash që arte në bashkëpunim me Dreisat, një dy stacione në arte diet me qendrën Lyon dhe Dreisati, dha një cikël filmash të bazuar L'Amour Fou. Duke i dytë partë se librin e kisha lexuar, por edhe duke parë këtë cikël filmash me nën titullin, do të thonë në ciklin L'Amour Fou, erdha në një mendim të tillë që të krijoja një cikël pikturash, por mos të merresha me detajet brenda dhomës së gjumit. Doja të merresha me raportin, duke raportet e ngjyrave, ndonjëherë qëllimisht, ndonjëherë lënë rastësisht, si rjedhoi zhvillimin të pikturës, ndonjëherë rjedhje bojrash aty. Të gjitha këto efekte, të gjitha këto raportet, të krijojnë marrëdhënie ku secili nga vëzhgosit e pikturave të nesër në për ekspozita ta gjente veten. Çfarë i pëlqen në intensitetit të jetuarit? Jeta time është e mbushur plot intensitet. Lëvizjet e pafundme të mia nëpër Europë, edhe rruga e sotme që do marrë për Dalmaci për të vajtur nesër në Vienë. Ka bukurinë e saj. Të thash, ti takon njerëz. Ulesh në restorante të ndryshme gjatë rrugës, pi një kafe, të shikon gazetat që shiten aty, sado që nuk kuptonë në cirilik apo një diçka tjetër asgjë kur kaloj nga Serbia ndaj apo kur vete në Bruxelles, kur vete në Berlin. Kjo është një privilegje që më është dhënë mua, të cilën kërkova, insistova që ta kisha një gjithë tjilë, dhe kjo është ajo që më pëlqen mua, është jeta ime, e zgjodha vetë. Cili është koncepti ytë për jetën dhe për vdekjen? Jeta dhe vdekja. Jeta. Ne erdhëm në këtë botë, nuk e kërkuam. Se nuk shprem dëshirëm paqen këtu që do vinë në këtë botë. Erdhëm si nga dashuria prindërve tan, të cilin donin që të kishin trashëgimtar. Dhe jeta duhet marr ashtu siç të vjen, duhet kërkuar, duhet luftuar për ta bërë sa më të bukur, duhet punuar për ta bërë sa më të bukur, jo vetëm për veten tënde, por ata që ke sjell vet nga mbrapa, por që nga kjo puna jote të përfitojë edhe komuniteti, shoqëria, gjithë njerëzit, miqtë tu. Vdekja është e hidhur, për të jetë. Po kur mendon që nuk ka shans tjetër, ka vdek Cezari, ka vdek Aleksandri Madh, ka vdek Napoleoni, ka vdek tjetër, Picasso, e njerëz të lartë të atyre, s'ke shans tjetër. Do ta pranosh, e hidhur e pa, s'ke çfarë, do mbyllë syt, do ta pranosh ashtu siç është. Ke prekur lirinë e jetuarit, si qenie e lirë, si njëri i një bote të lirë. Cili është koncepti yt për lirinë? Liria personale është një mundësi e pakufizuar për të shijuar hapësirë, për shijuar jetën, për shijuar dashurinë e jetës. Të gjitha këto mundësi që ti krijon liria, liria në art, që është më e dashuria që kam unë. Çfarë është dashuria për ty? Dashuria. Dashuria është më e bukur që ka krijuar qenia njerëzore. Unë nuk e di se qenjet e tjera të gjalla, e kanë këtë mënyrë, sepse asnjëri nuk ka hyrë në dashurinë të perceptoj dashuritë e kafshëve të tjera. Por njeriu ka që e bën të dallohet, është mënyra se si e shikon tjetrin kur është i dashuruar, mënyra se si e percepton tjetrin kur është i dashuruar. Sot moderne tash i ka hyrë edhe elektronika, tash ti futet SMS, futet email, futet Facebook, por përsëri ato nuk mund ta mbushin një buzëqeshje, një shikim, një fshërtim, një ndonjë të tillë, nuk mund ta mbushin një SMS ato i shkruar me elegancë apo sado me urrëtitje të shkruar ato, nuk e përmbushin dot. Dashuria është e pafundme.